shkruan Muslim Murizi. Rama pritet në Egjipt me ceremoni madhështore, por pa flamurin ton kombëtar. Nuk di kush është ambasadori i Shqipërisë në Egjipt, por cilido nga soi i këtyre që mund të jetë, se nuk ka si të jetë ndryshe, duhet të vi turp që nuk ka mundësuar një flamur kombëtar të Shqipërisë aty. Nuk di si është ndjer Rama dhe ministrat e ministreshat që e shoqëronin, kur banda frymore shtetërore egjiptiane luante himnin ton kombëtar dhe para fytyrës së Ramës valviteshin 4-5 flamuj të ndryshëm egjiptian. Në Tiranë kur vjen kryeministri apo presidenti i kujdo shteti, nuk ngelet shtyllë pish në por rrugët ku do kaloj delegacioni pa flamuj kombëtar të shtetit mik. Nëse ka qenë vizitë zyrtare e Ramës dhe tufës që e shoqëronte, ky është skandal dhe inferioritet kombëtar i plehrave që drejtojnë Shqipërinë si pengje dhe sklever të pislëkut të tyre. Nëse është vizitë private për pazar të radhës, për biznes apo për të strehuar paratë e vjedhura, atëherë nuk ka pse na e çajnë atë që thuhet duke na e shfaqur nëpër media, por ta ruajnë në albumin e tyre një lloj si video e darkës tek Nusreti, e ta shohin me nostalgji kur të shkojnë në TSM-s siç kanë shkuar të gjithë fundërrinat tek këtij vendi prej 100 vitash. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.